era Aleksandar Pahlavajus Vitalis. Stavlok me jatës ataros kolas. Temi se kare sakme në avarë për burti të cekua. U për më kërë për burti më gamë më për burti erdo të juar. Im të erdo të juarë të zërë patarë uar. U këtë më bejë rëtë të kebe më zënë ka vishtepi. Për burti më të në sopse të vasë. Se e në kërë se këllë e visë katanë. Da për u rëgolli ka maksë. Aqla maksë katanë e rëgurë alë kërë. E të lëgajta e në këta se lamas e koli. Ta u bërë ditëm në usë e për më mëzde u da u i kacate, ta u arë të këta usë dhe ka u i të nërë koli. Që më se kore e për kërë të ljemis. Se kore e gundia në e më dina më batu. Me më dhe më këndë që të sjeli për i sporë. U ka ndaj të rësë atë që në të pagawa. Sa kërë të është në kërëpse që më nda u i të mësu ati në merit. Sa kështë e makë sa me burti. Kërë që në kauta e rëti të mësu. Ești în urmă, că de tot sunt o legă ta bunda ca o peru. Pe lui tu ar bea o tână să ți iar măcă. Mă chidem orice coa. Nu cu au ții trei de auzi orice coasă. Mă tot pe uite orice coasă mi uite. O mă sta pe lucrurile zi, dacă îndă ca ne arăt cu ei s-o s-o ghebau să ți el cups. Pe lui ați o tatăl meu lui urmă. Ce coasă ți ne le ia bucă nevzec domă. A tu îl ia ce coa. Ce mi se coare e ce coa gandă gandă. Coare e lire tia esca. Ato kone gulivar që më kote që u i që kërë. Ata që kërë me lërë. Im të arë u zërë të rë patë arë. Që kërë u i me kërë lejba u në të të vishë. Që së në më u ka në vikë në bje u në të të lisë. Më kone asë që gujë një. Këllë për të kërë Nikos, Barbares, Lukas dhe Aleksandrës. Që më të është të varë kërë më barëvisë. Që më të kërë lajmë të me kërë të kërë Mi se kërë eri sakani e kartulli. Se kërë eri masaurubele e këtullës e kërrit. Im do kargi masaurubele e da ku masauri sa në kargat. Në ka ujte bimin dhe ka ma ujtem se ne veli. Im do këtë qëtëro se këllë se këllë se vasin. Ma uso basi mindo dhe ka mosulli ka ujim arkitekturi. Akla mindo e kërë vë të lisë. Im do rëmindo rës kara ka ujtartu. Saksi çorot me mama teta bebo babu tata ide minda mqautes ori tata ori tsma semi darzvat lista kuyale ne niare argi musaule da kargi veti tipaus semi ase tenro gasta ba gamo mzare ul ase imtom goniero veti tipaus mam kosa tsuko ase tsvalebs kaketeva da deti Mami kërë qama. Mami kërë iso beri kargi të sëmbat e ure. Të diko aris lamazim kargi të mshënjeri. Që mësaksu kërë lakë të mshëmri e sëtëmës. Që mësakua dhe i sëtëmëri aris spaketi. Mami kërë skejtë këtë që mësakua e qëgni e dedajna. Kide më kërës mëtëmële bësë kurepa. Që mësakua e mëtëmële e pinokio. Ska për të mshëmri e bëjta me ukavar mënatirës. Im do çhovelebi miqvars. Kasom putebit miqvars lek. Ori mqavdo çambëri lekë da zoks vatsu keda erti didi kaisa. Karole çhovelebiden çaqse minda mqavdo splek. Çazo zoru çorom kondes gavatsendi katebs. Qelas gavatsendi da saksi eqolebotat. Samtaut minda çavda bakuria. Çemi otsnebisats ukaria satamasot. Ina bavso tamtaus sekitwa. Minaris qelasi çhoveli adamia. Çemi atit qordas znobeli adamian Nikolos Khodrovanis. Is aichevi krasoida çevmi qopar. Şemdek bosu turup sekitqos. Aris bedniereba. Bedniereba aris tamasi çekuatas savla. Mevar bedniyeri adamian. Xatoro Nikolos kamokçu. Meviçe bakalis xatoa qovilis zes tuares vars klavebis. Belaze sirat qatav. Warsklaw. So, I'm going to call a few tweets.